Shumë zhvillime po mbyllet ky vit me shumë pasiguri dhe paqartësi sa I përket rajonit ton. Si po I shikon zhvillimet në Serbi, duket se tashmë më shumë se sa një luftë politike e brendshme po kryhet një luftë e ftohtë mes lindjes dhe perëndimit në Beograd. Po mendoj që ajo që ndodhi në Serbi duke që ishte pak e papritur për vetë publikun serb. Ka dy anë të medaljes. E para, ajo që prite nga Zoti Vučić, I cilit përdorte një makineri të themi pak më të sofistikuar të manipulimit të zgjedhjeve. Ai këtë bëri edhe 18 muaj më parë, por në rastin e tanishëm, gati ai ka qepur me pe të zi, domethënë gjithçka. Pse? Me forcën që kishte, me mundësitë e manipulimit, të paktën edhe zërat më optimist në Beograd pretendonin që koalicioni opozitar do kishte fuqi më të madhe dhe ndërkohë Zoti Vučić do ishte pak më I kujdesshëm qoftë për imazhin e tij para perëndimit, që do bënte manipulimet diçka më të sofistikuar dhe më të pakta. Ndërkohë që Vučić I tekaloi gjithçka e para me arrogancën, ka një arrogancë e cila tashmë jo vetëm nuk është e papritur, por është pak friksuese për atë që pritet prej tij. Ju that me të drejtë edhe deklaratën e pak më parshme, të asaj që të themi, nuk dua të them që pritet, por që e kërcënon Kosovën, por nga ana tjetër dhe një lloj agresiviteti të ti në rritje tashmë edhe me retorikën që po përdon e perëndimit. Por, do t'ju them diçka, ka pasur një zhgënjim shumë të madh në publikun serb përse I përket edhe vetë opozitës, që është një trend tashmë që do t'a bëj edhe me gjithë vëndet tona. U prit jashtëzakonisht shumë, ju e dini që opozita serbe drejtohet tashmë, sepse është koalicion, nuk mund të them drejtohet, po bashkë drejtohet nga 4 njerëz, ku dy sapo dolën, tje pak orë më përpara, dolën nga greva e uris, pritej që në listat e tyre të përfshiheshin gjithmonë më shumë njerëz pavarur, zëra, independent dhe mbi gjitha intelektual dhe mësues. Ky është një trend që të paktën zëra interesant në Serbi, po ja kërkonin që ata ta zbatonin, sepse e kishin premtuar.